Zhvendosemi te grafiku I dytë, flasim pak për viktimat e luftës në radhët e luftëtarëve të Hamas. 9000 të vrarë dhe përbëjnë 30% forcës totale të grupit militant, 1000 prej tyre të vrarë në ditën kur nisi i gjithë ky konflikt që duket se nuk po ka fund në 7 tetor. Duken shumë apo nuk janë shifra reale, nëse I referohemi 9000 në total, pra pa pjesën e popullsisë civile, vetëm luftëtarët Hamas. Të them drejtën, duken pak shumë edhe sepse vërtetimi nuk është se ka ardhur edhe një vërtetim eksakt se këta janë kanë qenë antarë të Hamasit. Nga ana tjetër, të vrarë në vetëm në 7 tetor, 1000 prej tyre duket pak e çuditshme sepse 7 tetor ishte dita kur ndodhi e gjithë kjo. Dhe përgjigja nuk erdhi më njëherë. Dhe përgjigja nuk erdhi më njëherë, kështu që duket pak si shifër e tërhequr për te të besueshme, le të themi. Ndërsa, përsa I përket nëmi të vrarve, ne dim që janë rrëth 35.000 të vrarë palestinez, tani, që ndodhën rripin e Gazës, dhe sigurisht që prej tyre ka shumë edhe burra. Mendoj se një nga mënyrët se si mund nga trojnë shifrat është që numërin e burrave identifikojnë automatikisht me antarët Hamas. Si antarët Hamasit, me gjitha të ne nuk mund të themi me saktësi. E shojnë pak të këtjetra se sa janë në total, pak të nga jo se qëfar raportohet, nëse ecim edhe të grafiku tjetër, kur flasim për se sa e madhe është ushtria e Hamas. Vetëm brigada e Al-Kasam, si që njen edhe si krau I armatosur I Hamas, bëhet fjalë për 30 deri në 20.000. Dhe nëse flasim për 9.000 të vrarë deri më tani, duke se kur nuk I kam betur shumë. Po thuisi një 4, po pikrisht. Nëse do të kishte 9.000 të vrarë, mendoj se kjo do të ishte ndjerë edhe në fluksin e luftimit nga ana edhe nga ana e Hamasit. Dhe gjë që neve të them drejtën nuk është se e kemi parë. Në fakt ajo që pritet të ndodhte që Izraeli do të hynte dhe do të kishte një me një forcë shkatërrimtare do të ishte në gjendje, le të themi që të përthyente vullnetin e Hamasit për një kohë të shkurtër, nuk është se ndodhi. Sigurisht drejt asaj rruge janë, mos më keq kuptoni në këtë gjë. Është e mundur thyerja Shrënjosja, si që thot Netanyahu? Ajo do t'jetë shumë e vështirë, përshka këse Hamasi është një farë mënyrë është edhe një ideologi politike brënda për brënda popullsis, dhe është e shpreja që thonë që luftari lirisë e njërit është terroristi tjetërit, pra ajo që, aji person që është për Izraeli një terrorist është një luftar lirie për palestinezët. Dhe vrasja e më shumë luftarve të Hamasit do të bënte që të kishte përsëri një numër tjetër të tyre që ngrihen përsëri për ata që ata e quajnë rezistenca e tyre kundër okupimit të shtetit të Izraelit. Dakord, nuk ka të vrarë dhe të rënë vetëm në ushtrinë e Hamasit, ka edhe në ushtrinë izraelite. Dhe këtu jemi nga 7 tetori në 23 janar, 545 ushtar, 24 vetëm sot. Me thënë, vazhdojnë luftimet, por ka edhe të rënë normalisht, sepse Hamasi vazhdojnë të kundër përgjigjet, madje publikon, vazhdimisht edhe video të mënyrës se si përgjigjet në distancë të shkurtër apo edhe përse largu. Sigurisht. Do të kuptojmë këtu përsëri edhe takimin tonë të fundit në emision, kur përpara se IDF-it futej në fakt brenda territorit që të bënte këtë luftën në qendrat urbane. Numri të vrarëve, ushtarëve të vrarë izraelit në atë kohë ishte jashtëzakonisht I ulët, domethënë sapo kishte filluar, për shkak se ishin kryesisht sulme bombardime, të cilat bëheshin nga distanca. Dhe nuk e dinin çfarë I pristin. Dhe ne folëm se si lufta në qendrat banuara, për shkak se ka disa nivele, qoftë në lartësi ajrore, qoftë në nivelin e tokës, por dhe ajo nën tokësore, është një luftë e përgjakshme dhe shumë e vështirë dhe dëshiron dhe ka nevojë për shumë numër të madh trupash, që jo vetëm të bësh pushtimin, por edhe ta mbash atë zonë në mënyrë që armiku të mos rikthehet në ato zona. Dhe ajo që ne shohim është që rritja e numrit të vrarëve në ushtarët izraelit është pikërisht për shkak të kësaj. Përvoja edhe më përparshme, për shembull, siç ka qenë me Fallujah në Irak, për shembull, ku u futën marinësit amerikan, tregonte eksaktësisht të njëjtën gjë që ndonse në ditët e para ka një avantazh të madh sulmi, sepse përdorat efektin të shokut në mësymje. Në vijim kur, si thua, bie tymnaja, pa nga situata, ajo që ndodhë është që trupat të cilat janë pozicionet defensive, të cilat e njojnë njerëz zakonisht më mirë mjedisin, fillojnë të shkaktojnë të vrarë nga anë e kundërshtarve. Kemi një numër të vrarëve të mësot për 24, u mendoj që pra që kosa vazhdon kjo lufta në qendra urbane, do të ketë një numër gjithmonë e më të madhe të vrarëve tyre. Me gjitha të, duhet thënë për sëri që Izraeli ka një dominancë të jashtëzakonshme kërshi Hamasit. E vetëm mënyrë është si do të arrinë të diskriminojnë midis civilve dhe ushtarakve që ndodhe në atë fushë betejë, gjë që do tjetë shumë e vështirë. Por kjo numër unë presë që duhet rritet pra që kosa vazhdon qëndrimi tyre në Gazë.